Sektori i jetimeve rajonale në Prizren pas pranimit e informatës për një rast të veprës penale kanosje, reagimi policor ka qeni me njëhershëm nga ana hetuesve policor, lidhur me rastin ku sot më 7 shkurt 2024 kan arritur ta lokalizojnë në vend të ndodhjen dhe të arrestojnë të dyshuarin me inicialet AD viti linjes 1976, i cili në përmjet të rjetëve sociale kishte kanosur gjyqtaren. I njëti është shoqëruar në sektorin e jetimeve rajonale në Prizren, ku është intervistuar në prezencë të avokatit të mbrojtës, ku i njëti ka pranuar se ka kanosur gjyqtaren në përmjet të rjetëve sociale par arsye se e njëta kishte dënuar më herët për një rast tjetër. Të gjitha këto veprime janë ndërmarrë në koordinim me prokurorin kujdestar. Në konsultim me prokurorën e rastit, i dyshuari është dërguar për ndalim policor për 48 orë. Rasti është duke u hetuar.